Dëbora ka filluar të mbuloj një pjesë të Europës duke shkaktuar probleme në disa shtete ku nuk kanë munguar as pasojat fatale. Në Saksoni, një fëmijë 10 vjeç humbi jetën pasi autobusi i shkollës u përplas me një makinë. Sipas policisë, 2 persona të tjerë u plagosën rënd dhe 11 u plagosën lehtë. Sipas vlerësimeve fillestare, rruga në momentin e aksidentit ka qenë e rrëshqitshme. Ndërsa në Anglinë Veriore, shtresat e borës kanë shkaktuar probleme të mëdha në autostrada dhe ndërprerjet e energjisë elektrike. Zyrtarët u shprehën të dielën se në veri të Anglisë, moti i detyroi shoferët të kërkonin strehim ose të kalonin natën në makinat e tyre dhe ndërpreu energjinë për më shumë se 2500 konsumatorë. Krakovi vazhdon të përballet me rënje të dendura dëbore gjatë gjithë fundjavës. Dimri në Poloninë Jugore mbetet i ashpër. Krakovi është ende i bardhë, megjithëse fushata treditore për heqjen e borës në qytete kushton afro 2.3 milion euro. Kjo shumë paguhet prej disa vitesh gjatë dimrit. Të shtunën e kaluar në Krakov ra mbi 30 cm borë. Ky është niveli më i lartë i rreshjeve në disa vite. Autoritetet derdhën 4600 ton krip në rrugët e qytetit. Rreshjet e dendura të dëborës po ndërpresin trafiku në rrugë dhe fluturimet brenda dhe jashtë tre aeroporteve në kryeqytetin rus. Njoftohen zyrtarët dhe mediat të hënën. Rreshjet e mëdha dëbore u raportuan gjithashtu në rajonin siberian të Jakutia në lindjen e largët të vendit. Më shumë se 10 zona në rajon kanë regjistruar temperatura nën minus 50 gradë Celsius. Meteorologët thonë se temperatura jashtëzakonisht ulta në rajonin e Jakutia ka të ngjarë të zgjasin deri në fund të javës. Në rajonin fqinë të Magadanit, temperatura të ngjashme pritet në ditët në vijim.